Të nderuar televizikues, mirë se vini në slogan. I ftuar i emisionit ton për sot është rektori i Universitetit të Durrësit Aleksandër Moisiu, zoti Mitat Mema. Zoti Mema, faleminderit që pranoi ftesën tonë. Faleminderit për ftesën. Të hidhemi konkretisht në një statistikë të Universitetit Aleksandër Moisiu. Po që se do të flasim për statistika, Universiteti Aleksandër Moisiu besojmë dhe na pëlqen ta themi që është një rast unikal në zhvillimin e institucionit të arsimit lartë. Në vetëm ne sa po kemi filluar, kemi startuar fillimin e vitit 8 akademik, 2013-2014, dhe në bankat e Universitetit Aleksandër Moisiu Durrës në të gjitha njësit kryesore të ti, sot studiojnë më shumë se sa 17.000 student, në të treja ciklet e studimit, pra në ciklin e parë të studimit ato që përfundojnë dhe marrin diplomën bachelor, në ciklin e dytë studimit në ku studentët përfundojnë me titullin master shkencor dhe apo master profesional, dhe në ciklin e tretë studimit në studimit të doktoraturës në fushën e ekonomisë. Po, me që jeni tek numri studentëve, ndalojmë pak, ju tashmë keni një eksperiencë pune, si ka arrur numri studentëve pra gjatë këtyre viteve që është çelur dhe funksionon Universiteti i Durrësit Aleksandër Moisiu? E thash edhe më parë që mund të konsiderohet një surprizë si për ne që e filluam hapjen e Universitetit Aleksandër Moisiu, por edhe për të gjithë opinionin. Unë mund të them vetëm që nga dhënat që kam, si që dini, studentët në Universitetet Publike regjistrohen nëpërmjet sistemit merit preferencë, dhe nga dhënat që kam për kërkesat e studentëve, e maturantëve, nga të gjithë shkollat e gjithë Shqipërisë, në drejtim të programeve studimit që ofrojnë universitetet publike, Universiteti i Durrësit, Universiteti Aleksandër Moisiu i Durrësit, mund të renditet, themi që renditet i dyti pas Universitetit Tiranës, i cili natyrisht është universiteti më i pëlqyer nga të gjithë maturantët. Pra, nuk kemi asnjë program studimi në të cilën ne nuk kemi kërkesa për student. Gjë që nuk mund thuhet për universitetet e rrethëve të tjera, të cilët megjithëse kanë një histori shumë më të madhe pas i djatësie, nuk kanë arritur të ketë kjo. Pse ka ndodhur kjo? Neve na pëlqen dhe besojmë që në një mas të madhe ka të bëjë me llojet e programeve studimi që ofrohen në universitetin tonë, ka të bëjë me mënyrën se si trajtohen studentët në universitetin tonë, pa lënë pas dore, më pas edhe aspektin gjeografik që paraqet qyteti i Durrësit në tërsi gjeografike të gjithë Shqipërisë. Dhe ndërkohë, numrit 17.000 të studentëve, sa është numri i stafit pedagogik, akademik që i përgjigjet për studentëve? Aktualisht, Universiteti Aleksandër Moisiu Durrës ka një staf akademik dhe administrativ prej 408 punonjësish, nga cilët 310 janë staf akademik, pjesa tjetër janë staf administrativ në mbështetje të procesit akademik. Përveç këtyre, pra përveç rreth 310 personelit staf akademik me kohë të plot, në Universitetin Aleksandër Moisiu Durrës japin kontributin e tyre dhe më shumë se sa 500 studius personel akademik me kohë të pjeshme, të cilët angazhohen nga ana e fakulteteve për dhënien e kurseve të ndryshme. Po, cilat janë disa nga kushtet që ju pranoni këta pedagog për të bërë lektor për studentët tuaj? Natyrisht, procesi i rekrutimit të personelit akademik është procesi më i vështirë dhe më delikat. Universiteti Aleksandër Moisiu Durrës, si për personelin akademik me kohë të plot, po ashtu dhe për personelin akademik me kohë të pjeshme, në përputhje me ligjin për arsimin e lartë, përputhje me statutin e universitetit, rregulloren e universitetit dhe rregulloren e rekrutimit të personelit akademik, ka hartuar një, le të themi, një guid se si mund të bëhesh staf akademik i Universitetit Durrësit, qoftë me kohë plot, po ashtu dhe me kohë pjesëme. Cili është kushti i parë? Një guid e cila bën dhe diferencimin midis studimeve të përfunduara në Shqipëri dhe studimeve të përfunduara jashtë Shqipërisë dhe studimeve të përfunduara në universitetet private në peisazhin e universiteteve që gjendemi në Shqipëri. Kushti i parë është që minimalisht duhet të kesh përfunduar master shkencor. Pra, pa master shkencor është e pamundur që të futesh në procesin e përzgjedhjes. Natyrisht një kriter i dytë ka të bëjë me kredencialet e kandidatit, sepse mund të kesh përfunduar master shkencor
dhe minimalisht duhet të kesh një mesatare e cila në minimalisht duhet të jetë 8 mbi 10 në sistemin e vlerësimit. Dhe më pas janë avantazhe marrja e diplomave të tjera, siç është doktoratura apo me titullin profesor. Natyrisht që ne kemi bërë dhe një diferencim për të gjithë ato studentë të cilët vinë nga universitetet, kandidat për staf akademik të cilët vinë nga universitetet perëndimore dhe njërisi, do të thoja, ose një pikë fort e universitetit, e stafit akademik të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, është që më shumë se sa 40% e stafit akademik ka mbaruar një cikl studimesh në universitetet perëndimore, që do të thotë ka prekur eksperiencën perëndimore në fushën e arsimit të lartë. Dhe kjo besoj që është një nga cilësitë kryesore që ka stafi akademik. Unë thash kriterin minimal për të bërë staf akademik. Natyrisht që kërkesat e Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës ka shi kandidatëve për të qenë staf akademik, kanë ardhur në rritje nga viti në vit dhe ne kemi rritur kriteret e cilësis, duke pretenduar jo vetëm notën mesatare në studimet master, por edhe titull shkencor, pra gradën doktor dhe titullin profesor. Natyrisht që është një proces i cili nuk mund të mbyllet në mënyrë të menjëhershme, është një proces evolutiv i cili hap pas hapi jep frytet e tija. Një element shumë i rëndësishëm i mësimdhënjes në universitetin tonë, unë besoj që është edhe mosha relativisht e re e stafit akademik. Sa varë mosha mesatare? Mosha mesatare është midis 30-ave dhe 40-ave. Natyrisht që ne jemi mësuar që në universitetet të shohim personel akademik me një eksperiencë shumë të madhe në shpinën e tyre dhe është plotësisht e kuptueshme vlera që ka eksperienca e stafit akademik, por unë do të thosha që në të njëjtën kohë risia që sjell, vrulli që sjellin kërkuesit e rinj, stafi akademik i ri, pedagogët të cilët janë diplomuar jashtë, kanë marrë diplomat e tyre jashtë, qofshin këto master, qofshin doktoratur, është një element shumë i rëndësishëm që në këtë fazë të zhvillimit të shoqërisë shqiptare, në këtë fazë të zhvillimit të arsimit të lartë, është një element shumë i rëndësishëm në përmirësimin e cilësisë së mësimdhënies. Po, zoti Memaju, pak më parë cituat që për nga madhësia numri studentëve, Universiteti i Durrësit Aleksandër Mojsiu renditet i dytë në Shqipëri pas Universitetit të Tiranës. Mund na përmendni disa nga fakultetet që operojnë pra në këtë universitet? Natyrisht Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës është i përbërë nga 7 fakultete, duke filluar nga Fakulteti i Biznesit, Fakulteti i Edukimit, që do të thoja është i pari fakultet edukimi në universitetet publike, në arsimin e lartë publik në Shqipëri. Fakulteti i Edukimit që i dedikohet përgatitjes së mësuesve në arsimin para universitar. Së dyti, së treti, fakulteti i tretë është Fakulteti i IT-së, Fakulteti i Teknologjisë Informacionit, në cilën prej 3 vitesh ne si vjet diplomuam brezin e parë që përgatiten specialist në fushën e informatikës. Fakulteti i shkencave politiko-juridike, në cilën përgatiten specialist të fushës juridike apo të fushës së historisë, së shkencave politike. Fakulteti i studimeve profesionale, që do të thoja që është një risi në arsimin e lartë në Shqipëri, sepse për herë të parë futen në arsimin e lartë studime 2-vjeçare, të cilët përfundojnë me diplomë profesionale, pra studime të larta profesionale. Dhe në këtë fakultet ne kemi 14 degë të ku përgatiten specialist, le të themi jo inxhinier elektronik, por përgatiten specialist për mirëmbajtjen e rrjeteve informatike. Themi Shoqëria Shqiptare në këtë periudhë ka pasur një zhvillim shumë të vrullshëm. Dhe të gjithë ku shkojmë në për institucione publike apo private, gjithë hasemi kur duam të takojmë me një drejtues, gjithë hasemi me sekretaren e titullarit apo sekretaren e një institucioni. Dhe gjithë pyesim, çfarë studimesh ka
ka përfunduar ky person dhe normalisht është ose në shkencat sociale ose në shkencat juridike. Ne kemi hapur një program studimi i cili përgatit pikërisht asistent administrativ, pra përgatit specialist për të bërë sekretare dhe nuk është e nevojshme që shoqëria të bëjë një shpenzim të panevojshëm për të përgatitur një student në fushën juridike apo çfarëdo lloj fushë tjetër dhe më pas këtë punoj si sekretar. Pra, Fakulteti i Studimeve Profesionale ofron studime për nivelin, le të themi, të mesëm të lartë të drejtimit në të gjitha fushët e ekonomisë. Në gjithë dikasteret? Jo vetëm dikasteret, por dhe institucionet private. Për shembull, ne kemi menaxhimin e ndërtimit. Është një fushë ku panorama ekonomive, bizneseve në Shqipëri në fushën e ndërtimit është shumë e gjerë dhe kemi kompani shumë të mëdha dhe kompani të mesme dhe kompani të vogla. Pikërisht në fushën e menaxhimit ndërtimit, specialistët përgatiten për të drejtuar një biznes në fushën e ndërtimit ku specialisti merr jo vetëm njohuri nga ana e inxhinierisë së ndërtimit, por edhe njohuri menaxheriale. Si ta drejtoj këtë biznes të vogël, biznes familjar apo çfarëdo lloj biznesi që ofi. Po. Fakulteti tjetër është filiali i Peshkopisë. E kemi me status fakulteti. Po, pikërisht për këtë doja të pyesja, pse Universiteti Durrës Aleksandër Mojsiu hapi filialin e vet në Peshkopi? Cilat ishin ato motive që u nxitën ju, a patët hulumtime nga studentët apo për t'i dhënë një zhvillim në asaj zone? Do të kthehemi në retrospektiv 4 vite më para kur është marrë vendimi dhe Senati Akademik mori vendimin për hapjen e filialit të Peshkopisë. Hapja e filialeve është e drejtë e universiteteve, natyrisht me miratimin nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve sot dhe nga qeveria shqiptare dhe në atë periudhë në drejtim të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës erdhi një kërkesë nga ana e autoriteteve lokale të filialit të Peshkopisë që pas një studimi që ato kishin bërë dhe kishin parë që kishin një numër shumë të madh studentësh nga qarku i tyre, na kërkuan që ti ndihmonim në mënyrë që t'u vihet në ndihmë atyre familjeve, atyre studentëve, të cilët mos ishin të nevojshëm që të transferoheshin, të vinin pra në Tiranë apo në Durrës, por të zhvillonin studimet atje. Edhe nga përbërja, vetë përbërja e studentëve nga një studim jo shumë i thelluar, për qenë të sinqert, ne pam që rreth 15% e studentëve të asaj periudhe, pra të vitit 2008-2009, vinin nga qarku i Tiranës. Atëhere, natyrisht që ishte edhe mbështetja e Ministrisë Arsimit dhe Shkencës asaj periudhe që për t'u ardhur në ndihmë familjeve, sepse e dim që lëvizja drejt Tiranës ka kosto për familjet, pavarësisht tarifave të ulta që përdorin për shkollim në universitete, ka kosto për familjet, kosto për jetesën, kosto për shumë gjëra. Dhe për t'u ardhur në ndihmë ne ofruam filialin e Peshkopisë dhe me një perspektivë për zhvillimin e gjithë asaj zone. Pra shkaku kryesor sipas jush ka qenë ana humane, sociale, njerëzore në radhë parë. Dhe pastaj edhe për t'i dhënë një zhvillim të mëtejshëm zonës Peshkopisë. Patjetër, për t'u ardhur në ndihmë studentëve që janë shtresa më e varfër e shoqërisë, pavarësisht kudo qofshin ato. Ato në universitetin barabartë, pavarësisht nga pasuria apo nga. Dhe për ta mbyllur ciklin e fakulteteve i shtati fakultet i universitetit ton është gjithashtu një element i ri në peisazhin e arsimit lartë, është fakulteti i studimeve të integruara me praktikën, një fakultet që hapi dyert e tij në vitin 2008, ku kurrikula dhe filozofia e funksionimit të tij është identike me fakultetet e studimeve profesionale në Gjermani. Ne morëm kurrikulat me mbështetjen e qeverisë gjermane, të ambasadës gjermane dhe të projektit GIZ, ne morëm kurrikulat e modelit Borussia Akademi në landin e Baden-Württembergut dhe i updateuam me kontekstin e ekonomisë shqiptare dhe mund të them që kemi qenë relativisht të suksesshëm në këtë drejtim. Studimet në këtë fakultet zhvillohen të gjitha në gjuhën angleze, numri i studentëve është i kufizuar, ka një partneritet midis universitetit publik me bizneset, me kompanit private, kryesisht me bankat dhe me ndërmarjet e mesme dhe të vogla, ku do të përmenja Vodafonin, Amazon, ndërmarjet të tjera,
dhe me ndërmarrjet e hotelerisë turizmit një zonë, një drejtim i zhvillimit të ekonomisë shumë i ndjeshëm për qytetin e Durrësit. Dhe qëllimi i këtyre kontakteve është punësimi i studentëve? Qëllimi i këtyre kontakteve është mbështetja e studentëve gjatë periudhës që ato zhvillojnë studimet, sepse nuk është një element, nuk është vetëm zhvillimi i mësimit në gjuhën angleze, është edhe profesorati që vjen në këtë fakultet, është në masën mbi 70% profesorat nga universitetet europiane. Dhe natyrisht kompanitë kontribuojnë për mbulimin e këtyre kostove dhe në përfundim të studimeve studentët e këtij fakulteti përveç diplomës marrin dhe kontratën e punës në kompanitë të cilët i kanë mbështetur ato. Po. Pavarësisht nga ato që më thatë, ju përsëri me sa shohun nuk ndaleni në inovacionet tuaja, ju përsëri dhe këtë vit më keni thënë pak ditë më parë keni hapur deg të reja. Qëllimi i hapjes e këtyre degëve dhe mua më pëlqeu edhe sa degë që bashkëtojnë shumë mirë me dursakët që kanë afër detin. Natyrisht që procesi i zhvillimit të arsimit lart në kuadrin e ndryshimeve tërësore që ka pasur gjithë ekonomia shqiptare është një proces i vazhdueshëm dhe universitetet nuk mundet të mbeten statike, të pandryshueshme. Dhe universitetet duhet i përgjigjen nevojave të ekonomisë, duhet i përgjigjen nevojave të shoqërisë për përgatitjen e specialistëve të aftë për nevojat e tyre. Në këtë këndvështrim në qendër të universitetit tonë ka qenë observimi, studimi i nevojave që ka ekonomia shqiptare për profesione dhe specialistë të fushave të ndryshme. Dhe natyrisht Durrësi si qytet bregdetar, Durrësi si porti më i madh i vendit, por do të thoja dhe i rajonit, ka nevojë për specialistë që janë të fushës së menaxhimit të transportit detar dhe në përgjithësi të funksionimit të portit. Duke pasur këto indicio, këto studime, ne këtë vit kemi hapur degën e navigimit dhe peshkimit detar. Pikërisht pra për të mbushur atë nevojë të cilën flota tregtare apo flota e peshkimit në Durrës do të ketë nevojë në ka realisht nevojë dhe nuk ka specialist në këtë fushë. Edhe në këtë fushë ne kemi pasur një ndihmë shumë të madhe nga qeveria norvegjeze, të pa institucionalizuar deri në këtë moment një kontratë të mirëfillt të shkruar, por kemi mbështetjen e qeverisë norvegjeze për hapjen e kësaj dege dhe zhvillimin e kësaj dege. A ka interesim nga studentët pikërisht për këto degë të reja dhe për navigacionin detar më në veçanti? Si ka qenë kursi i parë, sa janë regjistruar? Le të themi që ne në këtë vit e kemi hapur për herë të parë degën e navigimit dhe të peshkimit detar dhe nga informacionet që kam, sepse sapo një javë ka që ka përfunduar periudha e regjistrimeve, të gjithë kërkesat, kuotat që ne kishim bën pra 40 student janë regjistruar në këtë degë. Natyrisht ne jemi në nuk do të thoja në fazën e eksperimentimit, sepse këtë fazë kemi kaluar, jemi në fazën e zbatimit të këtij projekti që kemi për këtë fushë dhe do të shohim me curinë gjatë këtij viti dhe interesimin që do të ketë. Dhe pse jo, jemi të hapur edhe për hapjen e degëve të reja që do të lidhen me menaxhimin me portin përgjithësi, por edhe me menaxhimin detar në qartë. Zotë rektor, të lidhemi në një pyetje tjetër. Pra, gjeografia e ardhjes së studentëve, nga kush qytetet të Shqipërisë vinë studentët në Universitetin e Durrësit, përveç Durrësit, edhe ndoshta Tiranës, diçka më tej? Natyrisht është një pyetje interesante që edhe neve si drejtues të universitetit na ka shqetësuar për të parore nga vinë studentët tanë. Dhe kemi mbetur realisht të surprizuar sepse pretendonim ose mendonim ideja i papar shifrat, papar statistikat ishte që shumica e studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës do të ishin nga Durrësi. Në qoftë se do të bëja një statistik, do të thoja që është një pjesë e mirë e studentëve që vinë nga Durrësi dhe nga qarku i Durrësit, qofse do ta quaja kështu. Rreth 30-35% e studentëve vinë nga qarku i Durrësit. Kjo tregon që një pjesë e mirë e dursakëve që shkonin në Tiranë
kanë filluar dhe kanë besim dhe po kthehen për të studiuar në universitetin e qytetin e tyre, që naturisht është një kosto më e ullët. Ka një pjesë shumë të madhe, po thuaj se e barabart me pjesën që vjen nga qarku i Durrësit e cila vjen nga qarku i Tiranës. Naturisht, këtu hynë edhe Kavaja e përfshirë me qarkun e Tiranës, dhe afërsia që ka Kavaja me Durrësin është e tillë. Pra, do të thoja në përmbledhje rreth 50% janë të qarku Tiranës dhe Durrësit, pra Kruj, Durrës, Tiranë, Kavaj, ndërsa 50% që tjetër i studentëve, pra rreth 8000 studentë, qofse do ta quaja, duke lënë me një anë filialin e Peshkopisë, ku gjeografia është më e ngushtë, është më e ngushtuar në qarkun e tyre, rreth mund të them që në Durrës rreth 6000 studentë vinë nga të gjithë rrethet e tjera të Shqipërisë, që nga Saranda deri në Tropoj. Po, tjetëmi në një tjetër pyetje pak më profesionale. Ju kras postit të lektorit në Universitetin e Durrësit, jeni edhe lektor. Si është interesimi i brezit aktual për të studiuar? Din që në periudhën e tranzicionit ka pas një moment bosh, pra u larguan të rinë nga librat, nga studimi, nga gjithçka. A mund të themi që ja rikthyer pasri studimit? Pa dyshim që profesioni im është profesioni i lektorit, nuk është profesioni i rektorit. Rektori nuk është profesion, është një post i marrë në një moment saktuar me për të çuar përpara dëshirat, qëllimet, objektivat e stafit akademik, por edhe të Ministrisë Arsimit dhe Sporteve. Dhe pa dyshim që kënaqësia më e madhe profesionale e imja është lektrimi. Dhe në qoftë se do të bëja një krahasim midis studentëve të periudhave të para tranzicionit dhe studentëve të sotëm, është e vështirë që të gjesh pika të përbashkëta, por unë do të isha kundra kategorizimit që studentët e periudhës para tranzicionit i klasifikoni si studentët të cilët merren shumë me librin, si studentë që studiojnë shumë, dhe studentët e sotëm i shohin si studentët të cilët janë më skopçares. Unë do të isha kundra, sepse ka ndryshuar edhe burimet e informacionit. Sot, në shoqërinë që ne jetojmë, burimet e informacionit, burimet nga mund të marrë informacion studenti e rreth temave të leksioneve, rreth programeve, është shumë më i madh se sa që ishin më përpara. Dhe natyrisht në atë periudhë duke pasur një kufizim në burimet e informimit, burim ku mund të gjejë ideja, dukesh sikur harxhohesh më shumë kohë dhe studentët impenjoheshin më shumë. Pa dyshim që ka një largim të kohës së studimit tradicional. Por në qoftë se unë do t'i krahasoja studentët e sotëm me studentët e mëparshëm, natyrisht që jemi, besoj, në të njëjtat kushte nga pikpamja e përgatitjes së studentëve cilësor. Edhe në atë periudhë ka pasur studentë shumë të mirë, ka pasur studentë mesatar dhe ka pasur studentë që nuk arrinin rezultatet e duhura. Edhe në këtë periudhë ndjehemi në të njëjtën situatë. Ka studentë që me gjithë të ide që mund të krijohet që studentët janë larguar librave, ka student shumë të mirë dhe me iniciativë dhe përkushtim më të madh mbase se sa që kemi qenë 20 vite më parë, ka student mesatar, ka dhe student që nuk e arrin. Por ajo që ka ndryshuar, unë besoj, ose dallimi i vetëm që unë do të bëja midis studentëve të para tranzicionit me studentët e sotëm, është që në qoftë se studentët e para tranzicionit ishin të fokusuar në një studim të disiplinuar dhe pak a shumë përgatitja e studentit mbushesh si ato paketat që zinin vendin e tyre në përmjet përgatitjeve më të shumë teorike, sot studentët janë më praktik. Sot studentët vinë më shumë në përdorim informacionin dhe njohuritë që ato kanë. Që i kanë të pashtershme. Që i kanë të pashtershme dhe ky do të ishte dallimi midis studentëve të 20 vite më parë me studentëve e sotëm. Pra, prakticiteti i studentëve mund të ketë anë të mira dhe anë të këqija
gjithsecila nga këto pozicione, natyrisht një strukturim i mirë i dijeve që merë studenti dhe një dhënje e rëndësie më e madhe e pjesës teorike të përgatit për një afat më të gjatë për të zhvilluar karierë profesionale apo akademike. Ndërsa në rastit e në qofë studenti fokusohet dhe mbetet në aspektin e zgjidhjeve praktike të momentit, atëhere baza, si themi, që është burimi i zgjidhjeve dhe e hecjes për pare në profesion është më pak, le të themi, e mirë strukturuar. Por, me gjithate, unë besoj që kjo karakteristikë që kanë përmendimin tim studentët dhe sotëm, jo vetëm në Universitetin e Durrësit, në gjithë universitetet në Shqipëri, i bën relativisht të suksesshëm në qofë se gjithmonë, në qofë se do të vejnë impenjimin e tyre për të harmonizuar përgatitjen strukturore të dijeve teorike me këta aftësi që e thashë kanë që janë prakticitetin e zgjidhjes dhe e kërkimit të zgjidhjes për problematikat që ju shtrohen profesionin tyre. Dhe së fundit, zoti Mema, me që jemi në emisionin Slogan, a keni një slogan për gjithë çka biseduam së bashku, një rezume të gjithë kësaj që biseduam në studio në emisionin Slogan? Emisioni juaj ka një emër shumë interesant dhe që të nxit, që të mendosh dhe të kërkosh gjetjen e një slogani për çdo gjë. Natyrisht që ne kemi një slogan në Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës, një slogan që e kemi pasur që nga dita e hapjes së tij, dhe slogani jonë është studenti në qendër të vëmendjes. Dhe ne nuk e shohim studentin vetëm si një person i cili vjen për të marrë një diplomë, po e shohim si një person i cili vjen që krahës njohurive profesionale që pa tjetër do t'i marri dhe njohurin e përgjithshme të cilët e bëjnë një qytetar më të mirë për vendin dhe për shëqërin që ne jetojmë dhe duam që ta qëjmë më përpara. Një slogan tjetër që kemi në mardhënje me studentin, në vijim të kësaj studentin e qendër të vëmëndjes, slogani i dytë është studenti është mbret, por mbret pa kuror. Kurorën do t'ja vejmë ne. Në sensin që ne duhet ta trajtojmë studentin me të gjithë të drejtat që a i ka, me të gjitha nevojat që a i ka për të përgatitur si qytetar dhe si profesionist, por në të njëjtën kohë që studenti të bëhet mbret dhe të marri kurorën, duhet që a i të plotësoj dhe detyrimet që a i ka. Kashi universitetit, kashi profesionit dhe pse jo kashi dhe familjes dhe gjithë shoqërisë. Zoti Mema, faleminderit për prezencën tuaj, ishte kënaqësi dhe privilegj për mua. Faleminderit juve. Të nderuar televizionistë, këtu i vjen fundi emisionit Slogan për ditën e sotme. Ju kujtojmë se kishim të ftuar rektorin e Universitetit të Durrësit, zotin Mitat Mema. Miru pafshim në emisionet e tjera.